mbretit, afër mbretit, kam një pyetje shumë interesante. Cila është sot për sot teknologjia më e lartë dhe më e avancuar që ekziston në planetin Tokë? Teknologjia më e lartë dhe më e avancuar që ekziston në planetin Tokë, Dillza, është në fakt trupi ynë fizik. Kam lexuar një libër shumë interesant, janë disa tema tabu, ku thuhet që sot për sot Elon Musk do të shkojë në planetin Mars. Por në librat e vjetër të shenjtë thuhet që mund të shkosh Për të shkuar në planete të tjera, njerëzit deri tani nuk kanë shkuar as në Hënë, Jo. ka qenë një mashtrim, dhe nuk kanë për të shkuar as në Mars, sepse nuk mund të shkosh me trupin fizik. Por teknologjia më e avancuar dhe më natyrale për të shkuar në planet më të larta të ekzistencës është brenda trupit tonë. Dhe të lashtët e dinin këtë gjë, për shembull, nëse brenda ADN-s tënde ti ke punuar më shumë veten dhe brenda në ADN-n tënde ti energjinë tënde e ke rritur aq shumë sa që ka përcen shpejtësinë e dritës. Thuhet nëse një njeri ka punuar shumë veten pas vdekjes, ky trupi fizik mbaron, nëse shpejtësia e tij e shpirtit e trupit astral është mbi shpejtësinë e dritës, ai kalon këtë univers, kalon matriksin, e thyen matriksin. Është simboli i vezës që çahet dhe del nga mitra e kësaj mbretërie këtu.